Në kuadër të ditës ndërkombëtare të drejtave të njeriut në ambientet e burgut të gratë në kryeqytet, u hap një ekspozitë me punime artistike nga gratë dënuara. ...23 gratë dënuara kanë kontribuar për hapjen e ekspozitës, në të cilën u paraqitën punime të ndryshme të cilat janë përgjithsisht me dorë. Një nga gratë, e cila ka ekspozuar punimet e saj, rrëfen për Ora News, se duhen të paktën disa ditë për të përfunduar një punim dore, dhe të gjitha materialet i sigurojnë me shpenzimet e veta. Punimet janë 90% të grave që punojnë i kanë ekspozuar punimet këtu, janë punime nga të gjitha lloje, që nga shtizat deri tek ruazat. Dhe punime plus dhe punime artistike që mund t'i shikoni dhe andej të bëra nga grupi i pikturës dhe grupi i skulptorës. Institucioni ka organizuar disa panajire, disa ekspozita dhe mendimin e shoqatave jo fitimprurëse, shoqatave kristiane, kanë organizuar disa ekspozita dhe janë shitur, interesi është mjaft i madh. Ekspozita u vizitua nga drejtori i përgjithshëm i burgjeve Artur Zoto, i cili vlerësoi punimet e grave, dhe në ditën e të drejtave të njeriut, bëri publike projektin i cili do të realizohet brenda ambienteve të burgut, i cili ka për synim punësimin e grave. Për të zhvilluar hortikulturën. Të pranishëm në ekspozit, ishin edhe përfaqësues të ambasadës së mbretërisë së vendeve të ulta.